Partia Demokratike cilësoi deklaratën e prokurorisë së Tiranës si të palishme, një gënjeshtër vetë diskredituese dhe të gatuar politikisht. Sipas PD-s, dalja me konkluzione hetimore ende pa përfunduar hetimi, si asnjëherë më parë në këto 30 vjet, tregon se prokuroria po përdoret politikisht dhe po i shërben propagandës qeveritare kundër opozitës së vendit. Duke mohuar edhe një herë se Partia Demokratike nuk ka shkelur asnjëherë ligjin, por se ka deklaruar të gjitha shpenzimet e kryera në vitin 2017. Nga ana tjetër, në një reagim në Twitter, ministra e Shtetit Elisa Spiropalli shkruan se Basha gënjen si deri kënaqur nimi gjenit kur del nga dera e prokurorisë, por kur ati i zbulohet e vërteta, ai bën Sokratin e përvuajtur si i persekutuar politik.